dhe unë duhet ta përshëndes SPAK-un për fillimin e një hetimi të plot, për të qartësuar çdo lloj mëdyshje. Në asnjë rast Partia Socialiste e Shqipërisë nuk ka marrë dhe nuk do të marrë kurrë në mbrojtje askënd të vendosur nën hetim për një çështje. Unë nuk di kush janë pistat që po heton prokuroria, ato janë çështje të prokurisë, por dua ta mbështes dhe mezi të shpresim që sapo prokuroria të ketë ngritur akuza të caktuara, pa dyshim që reagimi ynë do të jetë i ashpër. Sikurse çdo qytetar i nderuar i Bulqizës apo i mbar Shqipërisë, për një rast të tillë, ndjejmë neveri në rast se vërtetohet.